Unë them që është parësysh do të ridashur. Po. E di pse është parësysh? Sepse parësysh kur flasim me arsye dhe merr çdo individ ti që punon sot me administratën shtetërore, i cili nëse është në arrest shtëpie me fjalë i vazhdon apo jo kontrata punës. Merrni dhe pyetni gjithë ata që janë në arrest shtëpie. I pezullohet, i vazhdon apo i ndërpritet kontrata punës. Kjo është logjika. Ka një procedurë të tërë administratës shtetërore dhe kuvendi nuk përjashtohet nga kjo procedura. Do logjika e funksionimit të administratës është e njëjtë me logjikën e funksionimit. Po shteti është i zgjedhur. Po çata nuk funksionon shteti me tre standarde më burgurieti. Po çfarë ka mos i zgjedhur për këtu po flasim për personat e zgjedhur. Po zbaton ligji zbatohet njëso. Okej, atëherë që bëj një standard. Kontrata punës mos e bë paralelizmin se ska lidhje. Ligji është i barabartë për gjithë. Janë gjithë është i barabartë për gjithë ligji. Po apo jo? Kontrata punës bazohet ose në kodin e punës. Po çata ligji është i barabartë. Është i barabartë të gjitha, personi zgjedhur. Po, vetëm ajo pika aty mund ta heqë. Dhe kush e interpreton atë pikën aty? Kush e interpreton atë pikën aty? Por ligji është i barabartë për gjithë. Do të thotë edhe kodi punës se thua ti, edhe gjithë do ligjet tjera nga kushtetuti i bashës nesër. Nëse bashat ta çojnë. Po, dakord jam, po arritur. A ka mundësi të lutem vetëm një minutë. Jo, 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 një sekond. Po diskutojmë. Mendimin e tij juridik do ta thotë. Po patjetër që ta thotë. Po pse jemi në rastet e mungesës 6 muajore pas. Shkaku i arsyeshëm, mor zotëri, dashur, është një shkak që është përtej vullnetit të individit. Po. Përtej vullnetit të individit, po që nuk është zbatimi i ligjit. Po. Se janë dy gjëra ndryshme. Po. Për të vullnetit të individit është raste fatkeqësisht, ngjarje madhore, raste smundje, vend që janë rrethana që janë për te vullnetin e individit, por nuk janë zbatimi i ligjit. Masa e sigurimit është pasojë zbatimi i ligjit ose të dashur. Ty nuk po të pengojnë se ti je smur, ty po të pengojnë se për shkak të ligjit ty të shkufizuar liria. Dhe për shkak të ligjit javë kemi heqjen e asaj mase sigurie. Dhe çfarë bën do i rikthehet pastaj prapë? Jo, mo, e po, e merr rivi mandatin do të ridash, mandatin do prer. Po si mund të bëhet kjo? Jo, nuk bëhet kjo. Nuk kemi ligjin për deputetët, për deputetët kemi një ligj kështu. I zbatojnë ndryshe ligjet. I zbatojnë ndryshe ligjet. Po absolutisht, mo, kur kemi deputet kemi listë është i zgjedhur nga populli. Ivi Kaso është ai që duhet përfitojë nga largimi i mandatit Berishës. Po, po. Po prandaj se Ivi nuk e ngrozëri. Prandaj nuk e heq mandatin lindit ose ka ligjin.